Të jesh e bukur është fat, të bëhesh është Frontera, me këtë moto që e ka shoqëruar përgjatë gjithë viteve të ekzistencës së saj. Frontera hap qendrën më të re dermoestetike në qytetin e Durrësit, një mundësi më shumë për gratë dhe vajzat e qytetit, por dhe për djem dhe burrat, për t'ju nënshtruar të gjitha trajtimeve më të specializuara në estetikën mjekësore dhe teknologjinë me lazer për fytyrën dhe trupin. Me një gamë të gjerë shërbimesh dhe aparaturat e fjalës së fundit të teknologjisë estetike, Frontera hapi në Durrës ambientet më të reja të saj, ku relaksi dhe luksi ndërthuren bashkë. Tek Frontera ne kemi ruajtur origjinën që ka pasur Frontera dhe brenda ka gjithë pjesën e parukerisë, së thonjve, ka gjithë pjesën spa të relaksit, ku mund përmendim hamam, jacuzzi, sauna, padyshim masazhet, por ka dhe të gjithë mjekësinë estetike. Mjekësia estetike sot ka teknologjitë më të fundit që janë sot në botë, gjenden edhe në Durrës tashmë, qoftë nga epilimi, trajtimet e fytyrës, trajtimet e trupit, të dobësimit, konturimi, gjithçka, heqja e tatuve, trajtimet e flokëve. Inaugurimi i Fronterës është një moment shumë i veçantë për ne, është kulmi i një pune të gjatë për gjatë gjithë këtyre muajve për të sjellë diçka ndryshe në qytetin e Durrësit. Investimi jonë nuk përputhet vetëm në dizajnin që kemi bërë të vendit, por synimi jonë ka qenë që ne të sjellim një vizion të ri për çdo qytetar të Durrësit. Për të gjithë klientët që do të frekuentojnë qendrën për herë të parë, Frontera ka menduar një ofertë fantastike. Ne kemi vendosur të kemi 7 shërbime ku klientët mund t'i marrin falas për të provuar shërbimin që ofrohet tek Frontera Durrës. Hapja e qendrës së re dermoestetike u kthye në një festë të vërtetë, ku figura të njohura të qytetit, personazhe të showbizit, influencerë të tjerë, u bën bashkë për të parë nga afër dhe për t'u njohur me të gjitha shërbimet që Frontera ofron. Në ditët tona të përkujdesesh për veten, të mirëmbash dhe mirë trajtosh lëkurën dhe trupin është një moto që shoqëron përditshmërinë e gjithsecilit. Me qendrën më të re të Fronterës në Durrës, mundësia për të përfituar shërbimet më të fundit të estetikës dhe për të qenë të kuruar deri në detaj është një realitet shumë i prekshëm.